Ku the të dek, Triumf Riza. Su dek Triumf Riza o vrasë ti. Nejse tash. Su dek, jo nejse, nuk o. Pyetja e radhës apo? Pyetja e radhës është, kur është vra Triumf Riza? E tha Në këtu. 30 gusht. Po du, Jo, se është tash- pyetje e drejtë. Tash ju ballafaqoj unë për çka? Pyetje të Ju lutem. Po, E shpjegoj, bile tha këtë datë se A thatë ju me 30 gusht është vra Triumf Riza? Me 30 gusht, a ke kështu? Po. 2007. Po. A ballafaqoj me pasusin e fundit të kësaj deklarate që është dhënë me 9 shtatit një muaj e kusur para se u vra Triumf Riza. Ku the të dek, Triumf Riza. Su dek Triumf Riza o vrasë ti. Nejse tash. Su dek, jo nejse, nuk o. Nejse. Nejse. Po hajde lexo çka po thonë. Thet në ditën e varrimit të Triumf Rizës. Thuhet, ku thuhet? Në ditën e varrimit të Triumf Rizës, një familjar i tij, Ish ma nga doli. Po. Ditën e varrimit të Triumf Rizës, një familjar i tij, Pllafa nuk më kujtohet emri, me ka treguar se para 3 javësh në rrugën për ka Stakov, treguar se ke ke Kaçanik, më ka treguar se para 3 javësh atë. po, në rrugën për Stakov, ke ke Kaçanik, Në rrugën Stagov, në brendësi të fshatit, të Kaçanik, në brendësi të fshatit afër Feriza, Varrezave të këtij fshati,